Modelja Danja Koka u bë një ndër personazhet më të pëlqyera dhe më të komentuara të Big Brother VIP. Ajo u shqua për bukurinë, elegancën, finesën, por edhe zgjuarsinë e saj brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Pas largimit nga reality show, por edhe brenda tij Danja Koka u komentua së tepërmi për frymën pozitive që solli brenda shtëpisë, si dhe për lidhjen e dashurisë me partnerin e saj, Redin. Pas përfundimit të eksperiencës së saj brenda shtëpisë së Big Brother VIP 4, Danjën do të shohim sërish në ekranin e Top Channel. Ajo do të jetë e ftuara speciale për këtë javë në spektaklin e humorit Portokalli.